Ish drejtori i ndërmarrjes Smejko, Ylli Pinari, i dënuar me 15 vjet për masakrën e Gërdecit dhe i liruar para kohe pas vetëm 6 viteve në qeli, ja faturoi krejtësisht përgjithsinë forcave të armatosura. Përgjithësia totale e forcave të armatosura për këtë që ka ndodhur. Shkelje flagrante e vendimit 138 dhe shumë akteve të tjera që normonin veprimtarinë e demontimit të materialeve pushtarake. Në gjyqin da ish ministrit Fatmir Mediu, ish kroj ndërmarjes në Ministrinë e Mbrojtjes, tha se si përmarsin Amerikan Patrick Henry e ka njohur në rrugë elektronike në vitet 2005-2006. Në verën e ati viti, Pinari pranoi se Mejko i paraqiti propozimin Ministrisë Mbrojtjes, dërsa në dhjetor të ati viti, zyra sekretarit të përgjithshëm i kërkoi Mejkos një informacion mbi interesin e shitjes së këtyre municionave. Pinari fajsoj sërish ushtrin për përzgjedhjen e firmës AC, e cila më pas nën kontraktoi kompaninë Alba Demil për Gërdecin. Patrick përmendi edhe një kompani të krijuar nga veta i, Alba Demil, me dy ortak, Patrick Henry dhe Mihal Deli Jorgji. Këtë të fundit e njoh prej vitit 1993. Se si është përzgjedhur kompania amerikane SAC, nuk është bërë nga ne, as nga Ministria e Mbrojtjes, por nga shtabi i përgjithshëm i forcave të armatosura. Nga parashikimi fillestar prej 400 milion fishekësh, rezultuan më pak. Ishte menaxhim skandaloz i ushtrisë. Pinari aludoi se i gjithë procesi është kryer në mungesë të licencës. Kur është bërë kontrata me SAC, i kam kërkuar specialistëve të mi licencën. Ky aktivitet demontimi as në Amerikë nuk licencohej dhe deri në vitin 2009, ky lloj aktiviteti nuk parashikohej në legjislacionin shqiptar. Prezent në sallën e gjyqit, Fatmir Mediu, i cili dialogoi me ishvartësin në Ministrinë e Mbrojtjes. A keni dieni që unë të kem qenë në Gërdec? Atë e dini ju, në dienin time jo. Patrick Henry ka bredhur në shumë repartë të ushtarake, mund të ketë qënë edhe në Gërdec. Ku shkonte baruti evaduar? Rreth 200-300 ton barut është kontraktuar e një kompani në Belgjik dhe është quar një anije me këtë ngarkes. Kam tentuar dy herë të futem në Gërdec, nuk më kanë lejuar të futem, pasi duhej leja e posaçme. Ishin dy herë që mëra rruga nga rinasi kur tentova. Ish ushtarakët Fatbard Kuçi dhe Gëzim Oshafi refuzuan të dëshmojnë pasi ishin dënuar në procesin e parë. Ish ministri Fatmir Mediu pas seancës përsëriti se nuk ka asnjë përgjegjësi dhe kërkoi të hetohet versioni i një akti të qëllimshëm. Gërdecin nuk e ka përcaktuar ministri i Mbrojtjes. Ka ardhur e përcaktuar nga kompania. Ka pasur një mbledhje të Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Ka pasur qëndrime të drejtuesve të shërbimeve informative, të cilët nuk kanë përjashtuar mundësinë e ndërhyrjes për të krijuar një situatë përpara se të ndodhte antarësimi i Shqipërisë NATO. Ish drejtori Mejko është akuzuar e dënuar nga gjykata e Tiranës si ndërmjetësues i ardhjes së Patrick Henry në Shqipëri. Më peskorrik 2006, Pinari ja ka paraqitur Mediut interesimin e SAC për municionet me gëzhoj tungji, çmontimin dhe çmilitarizimin e tyre, duke u shprehur pronismës. Në dhjetor 2006, sipas prokurorisë, Ylli Pinari ka sugjeruar Patrick Henry kryerjen e çmontimit të municioneve në Shqipëri dhe përfshirjen në këtë proces të Mihal Deli Jorgjit, me të cilin e ka njohur në Tiranë, ku u rënë dakord për përqindjet e aksioneve dhe fitimeve.